Atëherë, e rëndësishme është faza e parë e momentit që sapo janë aksidentuar personat, i cili është parandalimi për një aksident të dytë, sigurimi i zonës të rrezikut në rastet e aksidenteve rrugore, ku personi që shkon për të dhënë ndihmën e parë duhet siguroj zonën rreth rrugën në rastin e aksidenteve rrugore, vendosja e trekëndshit të rrezikut për të parandaluar një aksident tjetër nga një makinë që mund të vijë pa ditur se çfarë ka ndodhur. Për sa i përket dhënies së ndihmës së parë tek personi aksidentuar, gjëja e parë që duhet kemi parasysh është telefonata përkundrejt shërbimeve të emergjencës, përkundrejt numrit 112, sido që të jetë ne jemi ndihmë e parë, nuk mund të jemi më të specializuar se stafi mjekësor, kështu që në çdo moment telefonata është kryesorja. Për sa i përket ndihmës së parë fizikisht pastaj, duhet me patjetër që të jemi shumë të sigurt në veprimet që bëjmë, dhe më e rëndësishmja të mos e lëvizim personin pa qenë nevoja nga zona e aksidentit, cilat janë rastet që themi pa qenë nevoja, kur personi është duke marrë frymë, apo në rastin kur personi është duke folur, në mënyrë kategorike nuk duhet lëvizur nga mjeti, me përjashtim të rasteve kur aty rrezikohet jeta më shumë se sa nga lëvizja, pra ti shikon që po fillon një vatër flake, apo ka rrezik rrëshqitje makina. Për sa i përket pastaj transportit me makinat tona personale, është gjëja më e gabuar që mund të kryejmë, sepse mundohemi që të ndihmojmë personin aksidentuar, por në shumicën e rasteve rezulton që mund ta kemi dëmtuar akoma më shumë.